Arsen, përshëndes. Përshëndetje Aida, vetëm pak minuta më parë, gjykata e apelit kundër krimit e korrupsionit në ndretimin e relatores Ilirian Oldashi ka shprehur vendimin të cilin një ditë më parë kërkoi ende kohë për të arsyetuar. Miratimi i vendimit datës 30 dhjetor 2023 është ajo çfarë ka shpallur apeli, duke lënë në fuqi masën sigurisë arrest në shtëpi për ish-kryeministrin Berisha. Ai ankimoi këtë masë duke kërkuar të dalë nga arresti në shtëpi, së paku të ketë detyrim paraqitje dhe të marrë pjesë në punimet e parlamentit si deputet i zgjedhur. Por kjo kërkesë e tij tashmë është shtrotzuar dhe është pranuar vendimarrja e prokurorisë posaçme dy prokurorëve, Enkeleta Millonaj dhe Arben Kraja, të cilët kërkojnë se me argumentin që mund ndikojë tek dëshmitarët, mund prish provat, zoti Berisha duhet mbahet në arrest shtëpi edhe për shkak se për plot 6 herë ai refuzoi të zbatojë një vendim gjykate siç ishte detyrim paraqitje që më pas solli edhe ndryshimin e masës së sigurisë. Vetë zoti Berisha nuk ishte i pranishëm, ndërsa dy avokatët e tij, Sokol Mungjezi dhe Genci Gjokuta, argumentuan se zoti Berisha do duhet të hiqet nga arresti në shtëpi për shkak se një nga arsyet pse u vendos ky arrest ishte argumenti se ai nuk paraqitej pranë oficerëve dhe hetuesve, të cilët u paraqit dy ditë më parë dhe me këtë argument ata thanë se tashmë masa arrestit në shtëpi ka rënë. Ndërsa nga ana tjetër SPAK thotë jo vetëm që nuk ka rënë, por zoti Berisha do duhet që deri në përfundim të hetimit dhe seancës së themelit apo gjykimit në themel të çështjes të jetë në arrest shtëpi dhe më pas do të jetë gjyqtari dhe gjykata e hetimit para prag dhe gjykimit në themel që do duhet vendos për fatin e Berishës. Në rast se zoti Berisha për 6 muaj do të jetë në arrest shtëpi dhe nuk do të ketë mundësi të paraqitet në parlament, ai pritet të humbë dhe mandatin. Deri më tani jemi në javën e 3 dhe nga e hëna e ardhshme bëhet java e 4 ku ish-kryeministri qëndron në këtë masë sigurie. Po ajde. Ndërkohë ka dhe detajet e tjera të cilat lidhen ndoshta me dhëndrin që merret në pyetje për një çështje në SPAK. Është po e njëjta kazus apo procedim, është dosja Partizani për cilën vetë ish-kryeministri ka qenë pranishëm dy ditë më parë duke patur atë komunikim gjatë me media dhe për herë të parë deklarimet përpara hetuesve, ndërsa pritet që rreth orës 11 këtu të mbërri ja marrë Maltezi, i cili nga arrest në burg ka një masë arrest në shtëpi, po me vendim gjyqtarës Ilirian Oldashi, dhe ai do të merret në pyetje nga dy hetuesit, Kraja dhe Millonaj, në orën 11 ja marrë Maltezi do të shoqërohet me patrullën e policisë nga banesa e tij pranë prokurorisë posaçme, ende nuk kanë mbritur deri në këtë momente, ndërsa mendimi i regjisë nëse mund ndjekim reagimin e avokatëve pas përfundimit të seancës, të cilët e cilësuan të gjithë këtë masë dhe vendimarrje të apelit si një qëllim politik për të izoluar politikanin dhe kreun e Partisë Demokratike zotin Berisha. Okej, okay, unë po të falenderoj Arsen për shkak të zhvillimeve, ne mund të jemi sërish së bashku gjatë ditës sotme për këto dhe për të tjera informacione ndoshta të cilat janë në SPAK.